Se vini në kanalin tonë mësot i qka. Tema e sot më është letra e aluminit për dhimbje të këmbëve. Të gjithë e dim se letra e aluminit përdoret më tepër në kuzhinë, ku e përdorim për të gatuar, për të mbështjellur ushqime të caktuara apo për të bërë mishin dhe peshku në zgarë. Por nuk mjafton me kaq, letra e aluminit mund të përdoret edhe si trajtim në mjekësi, për dhimbje të këmbëve. E di që është befasi për të gjithë, por është e vërtetuar. Teknika e mbështjelljes së këmbëve me apo gjymtyrëve të tjera me letër alumini u shpik nga një rus që i quajtur Sforskov dhe u bë shumë e njohur në përbot si mjekësi alternative ruse dhe ajo kineze. Si pas këti, letra aluminit aktivizon qendrat e energjisë së gjymtyrëve drejt meridianit, pra drejt trurit, nga ku dhe kam burimin të gjitha dhimbjet. Në qoftë se keni kaluar një ditë të lodhshme dhe keni dhimbje të këmbëve apo duarve, apo në qoftë se ju kanë vrarë këpucët, duhet të veproni në këtë mënyrë. Merrni disa letra nga folia aluminit, vendosini në ngrirje për 3-4 orë, pra në friz. Më pas, këmbët tuaja pastrojini me ujë të ngrohtë, pastaj me ujë të ftohtë dhe lyejini me vazelinë. Pasi ti keni fshirë butësisht këmbët tuaja, mbështelleni ato me foli alumini. Në fillim, ndjesia do të jetë pak e çuditshme, sepse letra alumini është shumë e ftohtë, por më pas do të mësojeni. Ndërmjet gishtërinjeve vendosni pambuk apo gazra të vogla, apo dhe palloma, me zgishtave pra. Dhe mbajini këmbët kështu për disa orë. Jo për tërë natën, por vetëm për disa orë. Në qovë se jeni duke i përdorë këtë metodë ditën, atër mund të lëvizni duke i pasur ato në këmbë. Dhimbja dhe inflamacioni e këmbëve do të zhduken që nga përdorimi i parë i folisë aluminit. Dhe ju do të ndjeheni shumë më mirë. Vlen të ceket se kjo teknike mbështjelljes me letër alumini funksionon gjithashtu edhe për dhimbjet e muskujve të pjesëve tjera të trupit si qanë qafa, muskujt e shpinës, gjunjët dhe kyqet. Për më shumë video të tilla, ju lutem ndiqni kanalin tonë Mësot Diçka. Ju faleminderit.